Përshëndetje Mirdita. Prej gati një muaj, qytetarët janë njohur me denoncimin e Partisë Demokratike se Vangjush Dako është peshku i madh i dosjes 339. Denoncimi i Partisë Demokratike u provua i vërtet kur disa nga përgjimet e dosjes 339 u bën publike me arrestimin për trafik ndërkombëtar droge të bandës së Abdyleve. Nëpërmjet dosjes 339, Partia Demokratike u faktoi shqiptarëve se qeveria e Tiranës nuk i ka fituar zgjedhjet, por i ka vjedhur. I ka bler së bashku me bandat për të suduar shqiptarët. Vangjush Dako është një nga personat kyç për blerën kriminale të pushtetit ilegjitim të Tiranës. Shkarkimi i kryebashkiakut të Durrësit duhet të ishte veprimi i parë që duhet të kishte bërë një kryeministër i pakapur nga krimi. Arrestimi duhet të kishte qenë vendimi i tij menjëhershëm i një prokurore të pakapur nga qeveria dhe krimi. Vangjush Dako meriton të shkohet me burg për blerjen e votave nëpërmjet bandave dhe për shërbimin me tendra, punë publike dhe favorit e tjera për krimin që i siguroi votat. Në dosjen 339, ndodhen qindra faqe me përgjime që vërtetojnë lidhjet e bandës kriminale të qeverisë me bandën e Abdyleve në Durrës dhe Shijak. Biseda e shkurtit 2017 me bandën e Abdyleve me Nofkën Nisja, ku i premton favore e vërton më së miri për masën e skandalit Dako. Nëpërmjet përgjimeve, shqiptarët kanë parë se si banditët drejtojnë një kryebashkiak dhe caktojnë pushtetin e një kryeministri. Edi Rama po tenton bllokimin e dosjes 339 sepse me arrestimin e Dakos zbardhet me prova ligjore denoncimi i opozitës dhe konstatimi i vëshguesve ndërkombëtar se si zgjedhjet e vitit 2017 u blen. Këto fakte janë një apel për të gjithë miqtë e shqiptarët, për qytetarët e ndershëm që kërkojnë dhe dëshirojnë që në këtë vend të ketë liri, të ketë demokraci, që në këtë vend të sundoj ligji dhe jo ma ligji. Ju faleminderit.